Mirëmëngjes të gjithëve, po fillojmë lajmet orës 8 në RTK. Një 23 vjeçar ka vdekur si pasojë një aksidenti që ka ndodhur mbrëmë rreth orës 21 e 25 në rrugën Pej Prishtinë, konkretisht në fshatin Qyshk. Sipas komunikatës së policisë, deri te aksidenti ka ardhur pasi që nga si veturës, duke mos u përshtatur kushteve të rrugës dhe shpejtësisë, me të arritur në fshatin Qyshk, del nga rruga dhe ndeshet me një vetur kombi, i cili ishte i parkuar jashtë rruge duke shkaktuar aksident trafiku. Aksident me fatalitet dje kishte edhe stuhia që përfshiu vendin. Një person ka humbur jetën dhe një tjetër është lënduar nga stuhia që përfshiu Prishtinën dje pasdite. 30 vjeçari nga Podujeva u aksidentua për vdekje pasi një pemë u rrezua në lagjen Pejton, derisa një grua 66 vjeçare u lëndua rënd dhe po trajtohet në ÇKUK. E një person tjetër ka mbetur i vdekur dhe një tjetër është lënduar në fshatin Zatrisht të Raovecit pasi dyshohet se janë goditur nga rufeja. Një person ka humbur jetën dhe një tjetër është lënduar pasi një stuhi me erërat e forta ka përfshirë kryeqytetin. Rasti ka ndodhur rreth orës 15 në lagjen Pejton pasi era e fuqishme kishte rrezuar një pemë e cila kishte zënë 30 vjeçarin EH nga Podujeva, ndërsa është lënduar një femër e moshës 66 vjeçe. Rastin e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës, e cila ka dalë në vendin e ngjarjes, ku edhe ka konstatuar se ka humbur jetën një person dhe një tjetër është lënduar. E lënduara në gjë në këtë rast tragjik është dërguar për trajtim të mjetutjeshëm në ÇKUK, ku është duke u trajtuar pas lëndimeve të rënda. Personi është i lënduar rënd, edhe pse është jashtë rrezikut për jetë. Sipas mjekut kujdestar thuhet se ka lëndime serioze në mbështin kurrizor, në këmbë dhe gjoks. Aktualisht mjekët janë duke e mbajtur nën monitorim për ta parë gjendjen e mjetutjeshme dhe për t'i bërë kontrollat e mjetutjeshme të vazhdueshme në fakt rreth gjendjes së saj shëndetësore. Po ashtu është raportuar se edhe në pjesë të tjera të kryeqytetit kanë rënë drunj dhe janë goditur edhe pjesë të tjera të vendit, ndërsa më së shumti janë goditur Prishtina dhe Podujeva. Veteranët e ushtrisë shqirimtare kanë protestuar dje para kuvendit të Kosovës duke kundështuar projekt ligjin që përcakton lartësinë e pagës minimale në cilën nuk janë përfshi ish luftëtarët. E ndonë se nisi e qetë, situata eskaloi në kohën kur protestuesit tentuan të futeshin në oborin e kuvendit. U përdor edhe gaz lëtësjellës. Erdhën të qetë për të protestuar, madje edhe duke kënduar këngë të luftës. Por në kohën kur po pritej të niste seanca kuvendit, protestuesit nga organizatat e dalja nga lufta UÇK-s u bën më të zhurmshëm. Ata rrezuan rrethojat e kuvendit dhe u futën brenda oborrit, por kjo nuk u mjaftoi. Ata disa herë bën përpjekje për të hyrë edhe brenda kuvendit, por u ndaluan nga policia. Kjo fundit shtoi edhe forcat e njësisë speciale. Në kohën kur protestuesit bën përpjekje për të hyrë në kuvend, u hodh edhe gaz lëtësjellës. Por hedhja e gazit u mohua nga të dy anët, edhe nga protestuesit, edhe nga policia. Për t'i qetësuar protestuesit, një fjalim mbajti deputeti PDK-s Hisen Berisha, i cili tha se kanë të drejtën në kërkesat e tyre, por nuk duhet të bëjnë protesta të dhonshme duke i lënduar policët. E kërkesat e tyre i përkrahu edhe kryetari i PSD-s Dardan Muliçaj, i cili ishte pjesë e protestës. Por protestuesit nuk u ndaluan duke kërkuar përfshirjen në projektin për ngritjen e pagës minimale. Pas dështimit të votimit në parim të këtij projekt ligji, protestuesve i u bashkuan edhe deputetët e PDK-s. Kemi ardhur një ditë ku kjo qeveri e turbit e procedon një projekt ligj e cila i lën jashtë kategorinë e veteranëve të luftës. Dhe ne, si grup parlamentari Partisë Demokratike, në asnjë rrethon nuk do të lejojmë që të bëhemi pjesë e këtyre pislëçeve të kësaj qeverie. Protesta u ndal, por jo edhe zotimet e Ovolo UÇK-s, se ato do të vazhdojnë. Është turp për këta 51 deputet që votuan një ndryshim ligji që i heq veteranët edhe nga ajo pagesë, apo ai pension që mori 170 euro, të i heq veteranët nga paga minimale.
Kjo protest nuk kaloi pa lëndime. Sipas policis, si pasoi sulmit dhe hedhje se mjetëve të ndryshme, ndaj zyrtareve të saj, dy polic pësuan lëndime, kurse një qytetar kërkoj ndihmë mjekësore, si pasoi e gazit të hedhur. Protesta e veteranëve para kuvendit, ngjallje dhe debate, tensione dhe brenda në seancën plenare të kuvendit të Kosovës, në munges kuorumi, ligjvënësit nuk e votuan projekt ligjin për pagën minimale, në munges kuorumi, gjithashtu nuk u votua as projekt ligji për ndarje bugjetore për bugjetin e Kosovës. E pasi opozita bojkotoi punimet, kuvendi ndërprej punimet. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut ka ftuar institucionet që të tregojnë më shumë respekt për veteranët e luftës dhe të mos i shpërfillin duke i diskriminuar përmes përjashtimit nga ligji për pagën minimale. KMDLN thot se e përkrahet çdo protest paqësorë si njëra ndër të drejtat elementare të njeriut dhe në këtë kontekst e përkrah edhe protestën e veteranëve të luftës, e cila është imponuar për shkak të shpërfilljes së skajshme që po u bëjnë atyre institucionet aktuale të Kosovës. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra, ju vazhdoni të qëndroni me programin e mëngjesit. Mirupafshim.